Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Opozita Maqedonase paralajmëron me burg kryeministrin në rast të miratimit të propozimit francez. Tradhtari Kovacevski do të hyjë në burg për atë që po i bën Maqedonisë dhe popullit, thuhet në kumtesën e bëmrot dëpëmnesë. Tradhtari Kovacevski po e shtyn propozimin për bulgarizim kundër vullnetit të popullit. Ai kërkon të përfshijë në tradhtinë e tij dhe deputetët e LSDM-s, të cilët duhet të votojnë informacionin në kuvend, deklarojnë nga opozita Maqedonase. Sipas saj, tradhtari Kovacevski është gati të sakrifikojë gjuhën, historinë dhe identitetin. Qeveria me vetë dije po e poshtron shtetin, sakrificën e popullit në luftën e dytë botërore dhe të popullit të Ilindenit, kur ishim në anën e durë të historisë. Kovacevski dëshiron të retushojë historinë, deklarojnë nga VMRO DPMNE. Në takimin me presidentin Stevo Pendarovski, kryetaria e Komisionit Europian Ursula von der Leyen konfirmoi mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, e cila duhet të zhvillohet së shpejti nëse pranohet propozimi për kornizën negociuese. Ndërsa presidenti Pendarovski pranoi se propozimi francez do të mundësojë zhbllokimin e eurointegrimeve dhe hapjen e fazës së parë të negociatave, duke sjellë një impuls pozitiv proceset reformues dhe avancimin e Maqedonisë së Veriut. Ursula von der Leyen u takua dhe me kryetarin e kuvendit Republikës së Maqedonisë së Veriut. Talat Xhaferi konfirmoi se me miratimin e këtij propozimi, gjua maqedonase do të regjistrohet pa fusnota. Ai shpreh opinion se koha do dëshmoj se është marrë vendimi i vërtet, thuhet në njoftim. Bashkimi Evropian dha një mbështetje të fortë për Malin e Zi. Shefi politikës jashtëm të BE-s Josep Borrell dhe komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi morën pjesë në një këshill të përbashkët të stabilizimit asociimit mes Malit të Zi dhe Bashkimit Evropian, që u mbajt për herë të parë në një vend kandidat ballkanik, një shprehje e dukshme e angazhimit të Bashkimit Evropian për integrimin e rajonit Ballkanit Perëndimor. Borrell kërkoi gjithashtu Malit të Zi të shfuqizojë programin e tij të dhënies së shtetësisë për investitorët e huaj të pasur. Nga Podgorica kërkohet të zbatohet reforma gjyqësore dhe sundimi i ligjit, të përmirësoj lirinë e medias dhe të nxjisë luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Bota. Presidenti i Italisë refuzon dorëheqjen e kryeministrit Mario Draghi. Sergio Mattarella i kërkoi kryeministit të drejtohet parlamentit për të marrë një panoramë të qartë të situatës politike. Mario Draghi konfirmoi se do të jetë dorëheqjen si kryeministri i Italisë të njëjtën, pasi një prej partive në koalicionin e tij nuk mori pjesë në votbesimin ndaj qeverisë së drejtuar nga ai. Koalicioni Unitetit Kombëtar, që mbështeti këtë qeveri, nuk ekziston më, shtoi Draghi, ish presidenti Bankës Qendrore Europiane. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.